Përshëndetje, tani në video rolës që përgjigjen edhe pyetjes. Thot, ndeshë t'ju bëj një pyetje nga që kam shkuar nga vetët tuaja. Jam pa kurios të di me Blogspot deri në sa dolar mund të fitosh edhe asen si mund të konfigurosh në foqe. Okej, okay. So mund të fitosh, me besoje njerëz e kënë shumë faktur, krejt vore prej vizitorve. Dhe më honë, nëse ke vizitor, mund dërgosh vizitor në website, në blog, pa më parasysh blogu dhe website ju i personal nuk ka ndryshim. Kur reklama shfoqen, varsisht so paguajnë, dhe më thonë, reklamus këtë rast, aqe dhe fitan. Por, voret edhe shumë fakturë si sa është përpora. Fakturi numër një është kategoria. Shemull, ato kategori që kanë vizituar shumë, apo interesi njerëzve është jashtë zakonisht i madh, atëhere pagesa është me vogël. Ndërsa, sa më pak që është interesi njerëzve, aq më shumë paguajnë. Për shemull, disa nga selister, si që quen këta, avokat, apo sigurimet të ndryshme, qof makina, qof sigurime, shtëpijesh e këtu, nuk ka njerës shumë të interesun nga këtu. Ndërsa për entertainment, si për shamë, qof video lojra, qof website e entertainment për diçka tjetër, atëherë, ka shumë njerës që janë të interesun këtë kategori, pra ndaj edhe pagesa është me vogël. Por, ke mundësi më të mëdhoja me fitu me këtu, sepse ke shumë njerëz që janë të interesum, apo shumë vizitorë që janë të interesum në atë kategori, pra ndaj edhe mund është me fitua. Tani, varsisht edhe reklamat ku i ke shfoqë në website, so klikime merë, edhe shumë sene tjera dhe mund, pra ndaj thash vorën shumë faktur nga kjo. Okej, përgjigja tjetër thot, sa përket si ndoshta implementuhet AdSense-in e blogger. AdSense-in e blogger implementuhet në kësi mënyrë. Pra, duhet një konektim i bloggerit tuaj dhe duhet të jetë bloggeri i gatshëm për monetize. Nëse është i gatshëm për monetize, shfoqet kjo sign up for AdSense. Tani shkoj në një blog tjetër. Në këtë blog nuk është e gatshme. Pra, kur një blog krijohet i ri, ai blog nuk pranohet drejt për drejt në AdSense. Duhet patjetër të ketë disa muaj punë që ti ke postuar në atë blog e gjësendi tjera që ai të shfoqet, domethënë në këtë mënyrë siç është shfoqur në këtë rast. Nëse blogu juaj është i gatshëm për shfoqjen e reklamës në AdSense, atë krejt çfarë duhet bëhet vepron në këtë mënyrë. Shkon në sign up for AdSense. Thotë me cilën llogari AdSense dëshiron ta konektosh këtë rasën e vetëm po shkoj me këtë. Mënyra automatike shfoqet blog URL me atë blogun që ne dëshirojmë ta konektojmë, edhe vetëm shtyp këtë butoni këtu. Bëhet lidhja, redirect, edhe kthehet, domethënë congratulations, urime, the AdSense widget has been added to your template. AdSense widget dhe më thonë është shtuar në template-in blogger që në kemi. Press continue to customize your AdSense settings. Edhe shtyp thot continue që ti editosh, ti ndryshosh dhe më thonë atë banerin e AdSense. Shkujmë continue. Atëherë dërgon thot apo dëshiron të mash AdSense që foqin krojnë e djathë dhe pusht postimeve. Apo dëshiron vetëm poshtë postimeve, apo vetëm krohen e djathtë, ti mund të asgjellësh këtë. Është rekomanduar me domthon kjo template. Edhe nëse gjithçka është okay me ty, atëherë lën siç është kështu. Show ads on blogs, yes, mundesh me ndryshu kur dush ti në no. S'dëshiroj të mora këto mash voçet. Edhe shkon në layout, duhet t'i japësh ku kësaj një ku të shkurt edhe reklamat pastaj fillojnë edhe të shfoqen. Ky, domethënë, është ai procesi, domethënë, i konektimit të AdSense-it përmes një blloggeri. Shpresoj prapë që ju kam përgjigjë pyetjes tuaj. Faleminderit shumë.